Përshëndetje dhe sot po përgatisim një recetë për të mëshirshme të kifleve croissant. Fillojmë me recetën. Provone sepse do ta pëlqeni. Fillimisht për ta përgatitur recetën, neve na nevojiten 400 ml qumësht të ngrohur. Qumshtin e ngrohni atë sa e duron gishti. 7 gram shtova maja buke të thatë. Pastaj shtojmë 3 lugë të mesme me sheqer. E përzim pak edhe vazhdojmë shtojmë përbërësit e tjerë. Gjithashtu për të përgatitur kiflet përdorim edhe vezë, një vezë të plotë edhe një të bardhën e vezë. E të verdhën do ta la anash sepse do t'i lyejmë krejt në fund kiflet pra me të verdhën e vezë. E lam anash. E vazhdojmë tash, shtojmë edhe 120 ml vaj ose një gotë të çajit, i përzim krejt përbërëset dhe në fund do të shtojmë edhe mielin edhe krypën. Pasi t'i kemi përzier, shtojmë mielin. Fillimisht pak miell, vazhdojmë e shtojmë krypën, një lugë të mesme me kryp, edhe shtojmë pjesën tjetër të miellit, kështu vazhdojmë derisa të formojmë brumin. Mirë po çka duhet me pas parasysh kur e përgatisim brumin për këtë lloj të kifleve ose croissant, ne e bajmë brumin jo shumë të fortë, pra të jetë i butë, brumi të jetë pak më i butë se sa kur e përgatisim bukën. Si duhet të duket, e shohim krejt në fund, shikoni pra ngjitet për gishta. Mirë po tash formohet sepse krejt në fund i shtojmë pak vaj sa për t'i dhënë edhe formë brumit. E tash krejt në fund po ju them se sa miell, për afërsisht mu deshën dikon 700-750 gram miell për me përgatit recetën. Mirë po gjithmonë ndryshon sasia e miellit varësisht nga vezët që ne do të përdorim, pra mielin duhet ta kontrolloni. Dikon 700-750 gram miell. Pasi që i kemi dhënë këtë formë, e mbulojmë edhe brumin e lame pushu 1 orë deri në 1 orë e gjys, derisa brumi të dyfishohet mjaftueshëm. Tash pasi që ka pushu mirë, tash varet nga ambienti ku qëndron, nëse është më ftohtë i duhet 1 orë e gjys, pra derisa brumi të jetë gati. Pasi brumi ka pushu, me njëherë vazhdojmë edhe ndajmë kuleçt. Unë brumin nuk e përzi, veç se vazhdojmë edhe ndajmë kuleçt edhe kështu përgatisim kiflet. Gjithsej këtë brum do ta ndajmë në 20 pjesë të barabarta. Pasi kena ndarë në 20 pjesë të barabarta, formojmë 20 kuleç, po e vreni brumi sa i mirë që është, i butë, i mirë, edhe nuk ngjitet për dore, veç i formojmë kuleçt, e mandej vazhdojmë edhe secilin kuleç e çelim edhe kështu përgatisim kiflet. 20 kuleç do t'i ndajmë nga 10 pra. Tash vazhdojmë edhe i hollojmë. Pra fillimisht po marrim 10 kuleçet e parë, edhe tash i hapim secilin kuleç kështu sa një pjatë. Brumi shkon shumë mirë, do të përdorim miell derisa të çelen kështu kuleçt. Nëse ju ngjitet pra lirisht mund të përdorni miell sa të doni, edhe i hapim sa një pjatë. Pasi që do t'i hapim 10 kuleçt e parë, vazhdojmë pastaj do i vendojmë njëri mbi tjetrin. Tash për lyerje unë po përdori margarin, mund të përdorni gjalp, edhe e leni me qëndru në temperaturë dhume. Merrni nga pak margarin, edhe tash secilën pejt e lyejmë kështu një nga një, edhe vendojmë njëra mbi tjetrën derisa të përfundojmë me 10 kuleçet e parë. Edhe 10 të tjera do t'i përgatisim në të njëjtën mënyrë. Pra 10 në një anë, 10 kuleçet tjerë në anën tjetër, kështu përgatisim kiflet croissant më të shishme. Edhe të mira, recetën s'keni me ndrru asnjëherë nëse ju do ta provoni.
Tashmë kemi arritur edhe në fund. Na ka mbet edhe veç edhe një petë për ta vendosur. Edhe pastaj e qelim petë të madhe. Tash kështu me dorë nga pak e shtypim, japim formën edhe vazhdojmë edhe e hollojmë mirë, pra në një madhësi, jo dhe kush e di sa të madhe, po kështu ngadal mund të shtojmë vetëm nga pak miell nëse ka nevojë, pra në qovë se ju ngjitet për holluese peta, por që kjo po shkon mirë, kështu që nuk po I hedhim miell. E rrotullojmë edhe nga ana tjetër, që krejt petat në na hapen njëjtë, pra pak miell, edhe tash vazhdojmë kështu edhe e qelim. Pasi ta kemi qel mirë, e kthejmë nga ana e kundërt, edhe pastaj kështu pra, vazhdojmë edhe e hollojmë. Na mbetet vetëm se ti formojmë kiflet. Pra këtë petë do ta ndajmë fillimisht në 4 pjesë të barabarta e pastaj secilën pjesë e ndajmë edhe në 4 pjesë tjera. Që do me thonë nga kjo petë ne po heqim dikon 16 kifle. Kjo është peta e parë, formojmë tash kiflet edhe drejt e në tepsi. Do t'i vendojmë në tepsi të gjitha kiflet që po I përgatisim e pastaj vazhdojmë edhe me 10 kuleçet e tjerë. Tash vazhdojmë në të njëjtën mënyrë edhe me 10 kuleçet e tjerë. E pasi që të kemi përfunduar, tash I la me pushu mirë edhe për gjys ore. Pra derisa këto të fryhen edhe një herë mirë. Pas gjys ore, këto janë gati edhe tash marrim të verdhën e ves që e kemi lanë anash. Edhe me të verdhën e ves vazhdojmë edhe I lyejmë kiflet. Pra kështu duke u munduar me I ly të gjitha, po e vreni që kiflet janë fryrë mjaftueshëm, edhe tash furrën e shporetit e kam nxeh në temperaturë 180 gradë, pra afërsisht 15 minuta para se me I shti me I pjek, pra e nxehni mirë në 180 gradë, e mandej vazhdojmë pra edhe I pjekim në këtë temperaturë në 180 gradë për 20 minuta, ose 25 minuta, gjithmonë do t'i kontrolloni. Nëse shikoni që po pjekjen më shpejt, mundeni edhe t'ja zvogloni temperaturën në fund, pra do t'i shikoni ju krejt vet. Po e shikoni që edhe po I hedhim fara, mund t'i shtoni fara susami ose fara të tjera, edhe tash këto veç kanë fillu që të piqen, janë fry duke u pjekur edhe më shumë, edhe pasi që të pjeken, do t'i lam që të pushojnë. Unë zakonisht I mbuloj, I la kështu për 15 minuta, edhe këto fillojnë edhe të zbuten pak, edhe janë gati për mi provu. Çka është me rëndësi, këto kifle mund t'i hani me njëherë, e nëse doni mund edhe t'i ruani në frez, pastaj kur do që juve ju hahen, mund t'i nxjerrni nga frizi edhe vetëm në mikro për 1 minutë 2 do t'i keni gati. Kiflet croissant janë gati. Shikoni se sa të mira të buta. Besoni që edhe shije kanë shumë. Provoni recetën sepse ja vlen. Tepër të mira janë bë, po e shikoni vetë brumin sa mirë që është bë. Provoni recetën sepse jam e sigurt që të gjithë do ta pëlqeni.
Kjo ishte e gjitha që kishim përgatitur për recetën e sodit. Shpresoj që ju ka pëlqyer. Deri në recetën tjetër, mirëmbëjtje.